Kryezi ande, kryezi ande, kryezi këte, kryezi këtu. Pse u ateshi? Në foku edhe kam mbërthi më. A më bërti u të gjithë të burti del ashtu. Si mi ta ka ta. Unë i kam shumë qef ju me këto që vendosin kështu grysheta. A, gati? Kam ardhur këtu. Po ko. Nuk e di ku jam. Tani më thonë që ka ardhur në Kryezi, po Kryezi ka filluar po një 2 kilometra dhe më thanë dhe këtu është Kryezi. Unë nuk e di, po habitem shumë me fshatrat e Pukës sepse janë shumë të shpërndara. Edhe Puka Sakina, normal. Kryezi. Kam pas shumë mesazhe për Kryezi, po nuk e dija ku binte. Edhe tani shpresoj të gjej njerëz, ha. Kryen e gjeta, po të ziun akoma jo. Kallamoq këte për zotin ka shumë. Sa kallamoq kam parë në Pukë, s'kam parë asnjë. Mund të dalësh këte të lutem se bie dielli mirë. Dëgjo, edhe në fshatra të tjerë ku shkoj unë, është vështirë për të gjetur njerëz, se okej, mosha e tretë ka ngelur. Në Pukë s'ka njerëz fare. Pse e kam braktisur vendin, nuk e kuptoj. Shumë, shumë, më vjen shumë keq. Pukën e kam braktisur komplet, edhe gjarpri. Inshallah s'po na marrin që. Në hyra! Që do vija në një ditë këtu, nuk e kisha menduar kurrë një rutinë, kurrë. Hy, ku kam ikur, edhe sa larg, larg nga Puka, larg Puka nga Tirana, larg edhe Kryeziu nga Puka. Si të risi, o i zoti i shtëpisë apo o shpaja, shtëpia? Zoti i shtëpisë. O i zoti i shtëpisë. Okej. Ta skute e vogël janë. Kam shohin këta kështu më të veshur kështu. Unë që është kjo. Shik, kryezi ande, kryezi ande, kryezi këte, kryezi këtu. Ky është si restorant, no? Apo ja? Hajde. Hajde, hajde, hajde. Koha e kreshmeve. Kryezi. Ke ura kryqe drejt tash këta ja? S'ka njerëz këtu. Jo, jo, kam pikën të tropa, se mos më dalin në qoftë. Është lidhur. A është gjyshi nëna? Ke njerëz? Po me të rriti. Me të rriti. Ka njerëz për të shtëpi, po? Bravo. Sa i mirë. Nuk e kam mami dhe babi dhe pas ka në punë. Qevi të ha? Po njerëzit janë të mirë këtu? Të burri vogël. Kush e gjë gjithë? Opa. Unë këtu kam frikë të futem se të gjithë të gjithë e gjallë. A do e trasësh një? Nuk flisni ju? Pse jeni zanë ma? A se s'po të filmon ty, pse jeni zanë? Për ujë? Jo, po për qa? Po a di ku është shtëpia? Është shumë larg, nuk dëgjoj ty. Se çfarë është një aty? Si bu. O, bo, bo, kam shumë frikë dhe gjë frikë këtu. Sa busti është ajo aty? Ja, muskuloza këtu. Ha? Muskuloza. E për qa është vend aty? A është shumë për boks? Jemi shumë të çuditshëm. E di, Po, e pranon. bëjmë Po qejf. të gjej njerëz, nuk ka njerëz, puka nuk ka njerëz. A di si jam nga momenti në moment, se ku do shoh në një gjatë që ikin kështu. Nuk e di, kam një parandim, po zot, nuk kam parandim, jam pak shumë të por nuk futem. Aty është kotec për pulat. Do tentoj dhe këtë shtëpinë e tretë që ndodhet këtu. Edhe e di që do të pasaj. Dhe Diana nuk ke gjetur njerëz sepse ke shkuar në vende të gabuara. Shko atje, shko këtu, shko këtu, edhe prapë dy nuk ke njerëz. Ja, ja, këtu është. Po të kërkoj. E di, të shkuja. Erdha. Aha, malora. Nuk pa i gjithim të. Dua të takoj njerëz të mirë, dua njerëz të mirë. Lutem më gjej njerëz të mirë. Njerëz të mirë. A është kjo pa po kështu? Goma. Lo, Jo, s'është lo. po lo po. Si jeni më njerëz të mirë? A mund të më hapësh pak derën? Hape pak derën. Jo. Jo. Pukjanët nuk më hapin derën. Hajde xhaj, hajde. Zot, faleminderit që më dëgjove që tash më dua njerëz të mirë. Imagjino më thotë dili jashtë. Si je? Mirë, po ti. A i takoni njerëzit ju? Po. Edhe ata që nuk i njihni. A, e të ma marrë shati, a? Ha, Jo pak zotën, unë nuk due. pse nuk do? Jo, jo. Po unë marr vetëm njerëzit e mirë. Njerëz të po ti je njeri i keq do iki, nuk dua. Zotën më temën. A je mirë? Më temën, po. Si jeni një? Mirë. Hajde xhaj, hajde mos u rregullo, se të kemi martuar, të kemi rregulluar, s'ke nevojë. Po, mo, jeni mirë. Mirë, faleminderit. Tu het tjesha. Unë quhem Blediona. Edhe bëj emisione nëpër fshatra. Herë e parë që vi tek ju. Edhe po i bija rrotull, edhe po i thoja, o Zot, më sill njerëz të mirë ju pash ju. Për zë zoti unë i moftë, mërë, po. Po Më theu atë shi. Në fogo edhe kam mbërthim më. A më bërti u të gjithë të burti del ashtu. Mirë jeni. Mirë, si jeni ju? Se çka? Lesh? Jemi ne të rinj edhe prapa ankohemi. Jo ju që keni punuar gjithë jetën. Sa fëmijë keni bërë? S'kena. Fare? Ja. E, po mirë. Hajde se zë gjërat e Zotit janë. Keni njëri tjetrin. Jo, vetëm burrë e gru. Shumë mirë jeni. Po, për qavërës. Për që afrojeni njëri tjetrin fort e mirë edhe. Na si mi ta kata. Mi që të qevi Unë i kam shumë qef ju me këto që vendosin kështu gërsheta, po. Ah, Të lonë, të lonë, të lonë. Cili fshat është këtu? Kryezi. Pse quhet Kryezi? O, lënë, atë ma i gjizor. Për zotin do të nxjerr shumë bukur. Mos ki merak. Si si unë zot, si po dal. Jo, del je mirë me shpi. Po, s'bën. Ha, ma tregojnë që histori se e kam shumë qef. Prit. Po një shetë. Jo, Au, po dal, mërë. Hajde, hajde. Hajde pejmë shua dhe tamam. Pritë të vendos që mikrofoni se dua të ta marr atë zërin bukur bukur. O, no, no, ti. Do ta shohin burrin të tjera dhe do ta marrin. Ja, zotën, s'më shkon gjallë. Si ashtu. Unë e kam emisionin në telefon YouTube. Në YouTube edhe shkojnë gjithë fshatrat e Shqipërisë, herë e parë që vinë në Kryezi dhe herë e dytë që vinë në Pukë. Kam qenë në Kabash, në Lup, kaq. Dhe tani erdha këtu. Sa shpia që keni Ku shkuar? keni makinën? Makinën e kam lënë aty poshtë. Po e kishte dalë drejtë. S'ka që erdha në këmbë. Po, në retone, unë nuk kam qenë. Mos bën ashtu. Jo. Se të ma ta atishe, pse bën kjo gjithë kjo Kjo zonjë? budallaqe. Edhe fort, Ashtu, ashtu. edhe fort, që të dalësh bukur. Po, për zotin. Po, Pse të dalësh kështu nuk dua, nuk dua. Unë prapë do të nxjerr, po ti si tamam. Tani, Me gjë. pse quhet Kryezi? Kryezi, E di ai, e me di. të thonë drejtën, fshati Kryezi ka ngel herët shumë. Po. Se si e ka pas më parë? Që shto gjithmonë. Kështu, Kryezi. Po, pse quhet Kryezi? Qa histori e ka? Se e ka një të zezë brenda. Ja, më Ka, në jo, ka pas, E ka pas? ka pas Kryezi. Kryezi. Ai të më shamë Jo, ushe. jo. Pse? Ha, ti e di, po nuk tregon. Jo, nuk di, jo. Po pse e quhet kështu? Qa ka pas të zezë? Hajdeni edhe ju, hajdeni me ne. Hajde, hajdeni. Kush është? Hajdeni, hajdeni. Kush është? Ha? Ajo është Ah, punata. A mos ma pe. Hajde kunata, hajde le e frijën. Po s'ka gjë se njemi e Lediona. alo kanë aty. Sia. Po pse mi nuk flisni? Pse? Ha, A që burri? Burri jo. Po ç'ke atëre, hajde këtu me mua. Se zonje. Hajde ujë do një. Hajde më këtu më përqafo një më. Për zotin e shumë mirë, hajde. e, Hajde se ndoqa me vrapo, hajde. Po i Hajde vjetri të po, shë dhe ti me ne. nuk po ma shpjegon dot pse quhet Kryezi. Pa hajde na tregon ndonjë gjë tjetër të bukur për fshatin. Apo bën flijet? Mirë, po vija aty pastaj. Po Erdha. Mirë, do mbaroj një me. Më tregoni një çik tani si jeni njohur me njëri tjetrin. Sa vjeta? prit, jo. Me shkuesi. Kush ju ka rregulluar bashkë? Një plak nga fshati të saj. Nga cili fshat e di? Tush, Tush, s'kam qenë. jo. Mos vjeta. Jam i mirë. Jas, ala. Po larg. Dhe... Më dhe këto. Mira, unë. Jo. Ja hika dhonte. Jo. Aha. Pastaj, ka i A dini me plaku, shku plaku. shpej për shpej ju? E të gjithë më takojnë, më flasin. Pastaj u bët bashkë. Sa vite keni bashkë? 50, Sa shumë. Si jeni me njëri tjetrin kaq shumë vite? A nuk jeni mërzitur me njëri tjetrin? Jo. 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 Uj. Uj, jo. A s'ë ka shkuar mendja për ndonjë grua tjetër? Më kanë thonë tjerë njerëz. Ty, atë ka shkuar mendja. Për të marrë grua, e, Ja, pa. për të S'po marrë më tregon për- vërtetën. Për të marrë grua tjetër, jo. Po për të shkuar Kjo. në një kështu. Kjo ka qenë fati. Po. Sa gjë e bukur ka qenë dashuria në kohën tuaj, sepse ju keni qenë të sinqert, nuk mund ta them se ai nuk u tregua i sinqert tani që tha. Jo. Po të paktën ka jetë gjatësi. Dashuria është tani më e fortë. Pse mendon që është më e fortë tani? Tani nuk rrim bashkë shumë gjatë. A, për tjerët, Po. për tjerët jam dakord, gabim është. Pse? Ka gabim. Pse ka ardhur kjo kohë? Pse e mendon që ka ardhur? Pse është bërë kjo koha kështu tani që nuk zgjat dashuria? Ose a ka dashuri? Sa vjet mos u thash hajdeni. Oh, u bëre pishman? Hajde shkojmë aty. Jo më pishman, po zo me dalë aty, more. Hajde. Do thonë tani që nuk jemi siç. Na i vetë na i izi. Po shonë. Dy. Për çfarë ziheni me njëri tjetrin? Uno? No, jesh. Asnjëherë? Na i herë, Për çfarë? Po, Jo. Kush është më nebri ku ama më qatë? po, me neve. Ere ti si e, dukesh e ti. Jo, mirë për të jam, zot. Dukesh, zot, edhe ti. Dëgjoj, si e kaloni gjithë ditën? Për zotë loki djemë pushash e lunë domina unë të shtëpi. Po pse s'lozë domino bashkë? Ja, më shmunda, unë Jo, mune, ti. Po letra, di ti? Ja. Ruje më. Kujdes se do të haj qeni. Jo, Janë domat, qa janë këto? Domote. Domote. Ja pra, ata dua të takoj njerëz të Kryezi, takova çift shumë të mirë. A, po preqet. Sa të bukura të kapilat, më. Vdes për ty. A, do me, po, duaj, e dua të pa japësh ti me dorën tënde. A në retone, shretë dorën të. E ke të lodhur, ja të na jap zotëria. Që thoshën ti? A pu, Ja prit se do shkoj mirë tek Klia. jo, pa rentin jonë, o dëri me shumë për lojë. Që ti e ki shumë. Prit tani se burri jot do më jap një trëndafil. Një. A të ka dalë lule kur ke qenë e re? Ja, i sho. Jo. Po kemi pas nenën ato herë, më. Për qa e keni pas me keni bërë e kot? Me punu për zotën kooperativë. A, sa i mirë. I ke dhënë I ma pja pak zonjës. ti. Mua. Po ty. Ja, s'ka. Shiko, ja të dha shumë lule. A dënë në ti më. Jo më, që duan burrat lule, femrat marrin lule. Qa prave? Do më japësh dhe këtë. Ah. Shiko si ka shef lule. Lok, Shko. mos na harrosh. Njerë flet burri. Njerë flet burri. Po e di, më. A je më të unë? Jo, më la. Për zotë e kam për Më la, më la. Eja, me sho. Pse se beson? Jo, nuk e Vetëm besoj. janë. Unë nuk e besoj si je shumë, shumë, shumë e mirë. Po, s'duan sot, të lënë. Ka më i jashtë ja. Oh, lulet më të bukura që i ka marrë. Tregon në një tjetër për fshatit, si janë njerëzit këtu, a janë të mirë apo janë çik shumë llafazane, çik inatçej? Ka. Po pse janë kështu? S'ka qenë më përpara këtu? Do të thënë më përpara ka pas shumë njerëz këtu. Kooperativa ka qenë të rregull. Puna si ka lanë me lëviz. Po, faleminderit. Që të pëlqen ti? Unë shvepsin dua. Po ky shoku. Ky shoku çfarë do? Nuk do asgjë. Po murë, Si ke dash? Të zotë, betohem nuk të nxjerr keq, ta harrosh këtë gjë, të nxjerr mirë. Jo, një dua, unë si dua dy. Dëgjoj, sa e keni pensionin? Kjo pa zonë. Kjo Sa marrë, po jo. jo më që kam më problem, po e kam vogël më 83.000 lek, kam më pension. 33.000 lekë, Ka 83. 83. Po, Por ama tani do t'ju jap prap. po për ka thanë, po, nuk e di isha po bërë. A mendon se do iki Rama? Po ka zotën edhe në hitë. Si jeni? Mirë. Po hajde na jep dorën, ç'ke që ku na shkat kam me lek bosh? Mirë, të shek. Po se s'flas më. Rob zoti jam. Ku e ke shpinë ti aty tek plia dhe ti? Jo. Rend, Erdhëm. rend. Se ka bërë. Do iki Rama. Rama, për menimin tem, Zë iki. edhe në hitë, mos merë për të gjithë shkaj. Edhe s'foli më. Qa më thët? Edhe në rast e ikën, A? nuk kanë për të gjithë njëri ma të mirë. Më të mirë se Rama. E, Qa ka bërë të mirë Rama? Bon kam, Çfarë? bon kam. Ti ka tharë gjithë lumenj. po. Të kanë ikur gjithë njerëzit nga fshati. Janë vetëm prindër të vetmuar. Kanë shku. Të kanë ikur gjithë rinia jashtë. Kanë shku më, kanë Po të shku ka për shit, qef të më. ka shitur të gjithë ka Shqipërinë. demokrate moj. që kjo. Nuk jam demokrate, po të ka shitur gjithë Shqipërinë. Pa, komuniste ti, komunista. Jo. Ti si mendon? Është e vërtet fjala jote. Të mirë, vetëm. Katër. Je. Bubi? Hajde, hajde. Aman, tani u një, uni, uni. Do të pish. A ti të unë kam ja. po që të në televizor? Ha? Te ishtë kam po në televizor. Më ke parë, po ku më ke parë? Unë sa këtë është, po ja, plaka, ke, për plaka s'dike. Se unë ja dua, nuk e dua ti. Jo, nuk e dua. Vete aty. Po se pije? Për zotin që mos i ta marr kot. Ja bolle kam, faleminderit shumë. Mjafton që më fute në shtëpi. Ja, mari. A shkoj më ndej? Tani çfarë mbillni? Po, Çfarë mbillni tani? Misër, fasule. Për veten tuaj. Ai 200 metra toki. Pa hajsh më mjafton. Bo. Jo, po Për të zot. Për të zot, unë i repi. Po e topa, unë i repi. Jem kuna. Sa? Paleta. Është që ishë në durë gjatëve. Ja i shoh. Po se ta blejnë të tu, ta blejnë në një vend tjetër. Se dumë hiq, ma mirë me nejt e ti mi që të E, po ja me këtë kështu hiç po ja dalim dot. Jo, me djerë. Me djersi, shko, ja ka shepi aty. A ti trujt zoti, trujt njoni me tjetër. Si ja? Si kalon? Si ja? Mirë? Se kalon. A jeni qenë me njëri tjetrin? Shkoni vllai. Ah, ishte vllai a ishte kova? Vllai. A, po sa miq jeni Po atë? vini më. Jo, nuk do vi brenda se po na pret ajo zonja me flimet. A shkojmë. Ç'a bëni? Po ti me jeton këtu? Se ke menduar në një tjetër? Po. Ku do shkosh? Allon. Ku? Allon. Allah, ç'a do të shkosh? Se na po punon. E shiko si e ki të ri? Pse s'ri këtu të ri? Që do ramën ajo. Ama është ja bash. Allon. Je shumë e mirë. Kot më shava. Unë e mirë? Po, shumë e mirë. Unë gjoja që kush më shumë ka dera më shumë. Të ka ta, nuk të ka ta në një burri je shumë e mirë? Ai burri janë, po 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 kom po Jo vetëm më thonë që je shëndir, që je nere, je krejt. Të Që ku tjerët jete? nuk ta thonë, Po, se që ku ka te? një natë, e kupton? Ja. Mjafton të ta thot burri jot. Ja braj natë që në ka kush. Do shkojmë tek flia? Ku është flia? Aty. Hajde shkojmë. Shëndet, gjithë mira. Kujdes se Jo, hajde. Hajde dhe ti. Po këtu ka jetuar dikush më të Po, para? po, po. Ku ka mitur tani? Ky dy janë dush, po janë në Greqi. Nuk vinë asnjëherë këtu ta shoh. Vinë. Vinë ta shohim. Po. Vllai si ka qenë këtu, është poshtë aty. Okej. Është nusja aty. Sa banor ka pasur më përpara Kryeziu? Shumë. Afërsisht. Ma me thonë si shtëpi, 300 shtëpi. Po tani sa ka ngel? Pak. Pak. Pak ka një, po pak Ku ka e ke një. flin mi? Aty. Prita shkëpsit. Oh! Gjytë desh në re. Tani plin ju e bëni si që bëjmë ne lakrorin? Po. Se s'kam të një kështu. Ku i sufli, e s'kujtë. E, pra është fli kjo. Fli si që bën kuksi. Po, po, po. Okej. Edhe sa do ajo të bëhet tani? Po, ku, tash sa po ta vazhduar. Do me thënë sa është koha në total për ta Dy, bërë fli? unë për 2 orë marrë. Për 2 orë mbaron me gjithë përgatitjen edhe me gjithë pjetjen? se Apo vetëm se pjetjen? filloj edhe deri se ta marrë deri në fund Okej. pjetjen. 2 orë bajnë. Bën shpesh? Bëj Ti e bën për bëj me vete? porosi. Ah, i bën Kam me me porosi. porosi. Kam Okej. për ta shitur. Edhe sa e shet atë? Këtë kam për ta shitur, 25. Ti çfarë gjë? 25 është në skeç. Po kush e marrin banor apo bujtinat? Banorët, bujtinat kam shumë. Gjithë këto. Me porosin se e bajmë. Sa e mira ajo. Si përgatitet flia? Më varet si mas, ashtu se nuk e di, unë kështu e kam mësuar. Se unë Si e ke mësuar Nga ti? zona ime nuk kam pa gatuar, veç mas e kam Nga marrë cila këto. zonë ja? Unë kam qenë nga zona e Nes. Ajo ka Vaudensi. Vaudensi. Është një Okej, si e Edhe ku përgatit? kam marrë këtu kam mësu. Këtu më kam mësu kjo kunata ime, se është pora mirë, se ka ardhur nga Kukësi. Okej, ma tregon. Bëjmë brumin, brumin duhet shumë i hollë, Okej. e vezë e vaj. Aha. Këtë. Dikush e don edhe me gjalp, Okej. dikush edhe me kos, si përzi. Po unë shumë në kos e bëjnë kështu. E bëjnë Për raste të se. Po, thjesht. Sipas Ma thjesht. porosisë, kërkesave që ka. Me raste, rrallë herë përzi me gjalp. Me gjalp. Se Do të thënë totali i kohës për të bërë përgatitur edhe me zonja është kretanin 2 orë. majsa, si thënë, kreatamlit që është majsa. Majsa, kush është majsa? Kreatamlit, a din? Ajk, i thujnë ka Ajka. kuksa. Ka Ajka, kuksa, ne i okej. thujnë kreatamlit. Okej. Krea qumshti. Okej. Dhe një flije e shet 25.000 lekë. Po, këtë. Sa flija bën ti? Nuk ka se kam bërë, shumë ka pas raste se kam bërë. Sa flija bën? Po, ka e co kohë se kam qenë shput, se isha operuar për tamth dhe jam shput, tash baj ka pak. Po më përpara Ka sa 2-3 në ditë nuk mund bëj më. Kam bërë, kam shkuar deri në 10 copa në ditë. 10 copa në ditë. Kam shkuar kur kam qenë. A, jo piqet, i hedh sërish E një pjekur dhe këtë shtresë. grëm, po. Ah, pas ka punë, do të Po, thënë. sa duash. Sa u gërmullosh. Edhe këtu në këtë të nxehtë. Si e përgatit fli? Sa u gërmullosh edhe drunët. Jo, më përpara ke bërë. Ja. 73 vjeç ja për me mana derës. Kjo, ka qenë pa tërzi gjithmonë kjo puna ta madhe, se Po. si po është vjeta në tash kjo që ka qenë gjithmonë. Se Ka dorë. pa fëmijë, po Po, atë më tha. tani ma shumë spitaleve të munume. Ose, o më nëse. O nano, nano, të vjetë dy afshi këtu. Për zotin torturash. Nga 20.000 lek, 40 shitja. Thuaj se e ka bërë Lediona. Të përshakoj. Isha shumë e mirë. Faleminderit shumë. Këtë vjesë. Edhe gjithë të mira të kesh, edhe fëmijët ju shkoft sa më mbarë, u bëfshin sa më të mirë. Edhe dëgjoj mamin, a? Faleminderit shumë për fjalët që më dhe për kohën që më dha. Po kënaqësi. Ju uroj gjithë të mirat edhe jeni njerëz shumë të mirë dhe shumë fisnik, sepse flisni edhe jeni të qetë. A janë pukjanë të urtë? Të urtë. Ama, po nëse ju bie kush më qafë? I bie derman vetes. Ju nuk i bini të parë. Jo. Qa keni një defekt ju? Defekt, asnjë gjë. A mos e perfekt nuk jeni tani. Edhe unë për shembull kam defekte, edhe ai atje. Jo. Ju pukjanët që Jo, keni. nuk ke defekt. Kush janë më të mirë? Pukjanët, mirditorët, libranët apo kurbinasit? Për zotin është vështirë të gjesh njerëz sepse tashmë kanë mbetur shumë pak njerëz në përfshatra. Mora lulet më të bukura. Edhe pavarësisht se në fillim u mërzita të thash s'ka njerëz, s'ka njerëz, s'ka njerëz, por ja që gjeta dhe disa njerëz të mirë, ja dhe zonja ku me të cilën trokita, nuk ishte. Ashtu që është në mërësi. Si je? Si je? Mirë, po juve? Mirë, faleminderit. Si e ke shëndetin? A je lodhur? A je mërzit? Pse je mërzit? Kanë ikur gjithë, na kanë jemi vetëm të na ka ikur fëmia në kurbet.